Kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këto mende për një bisedë ish sekretarin e marrëdhënieve me publikun në Partinë Demokratike, zotin Edvin Kulluri. Zoti Kulluri, mirëmbrëma, mirë se vini në dy CNN. Mirëmbrëma, bra. Fillimisht, ishit i praninshëm në Këshillin Kombëtar të Demokratëve Euroatlantik? Në falë, Këshillin Kombëtar të? Demokratëve Euroatlantik, të organizuar nga Lulzim Basha sot. Atëherë, me sa di unë, ky është ish Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Nuk ka një parti demokratike ose një parti euroatlantike apo demokrate euroatlantike. Unë dhe disa kolegë mitë kemi kërkuar krijimin e një partie politike, pasi kemi menduar gjithmonë se çështja e vlerave dhe principeve të demokratëve nuk është çështje sigle dhe emri, por çështje vullneti politik. Kështu që nga ana tjetër mendojmë se njësoj si më parë, duke ruajtur plotësisht koherencën tonë, sepse është e brendshme, nuk është e detyruar nga asnjë rrethant dhe nga asnjë person apo grup njerëzish, që vendimet e drejtësisë duhen pranuar ato që janë. Këtë qëndrim kemi mbajtur në raportin SPAK-un që kërkon dhe me sistemin e drejtësisë në përqind apo sa përqind. Patjetër që ky vendim nuk ishte vendimi më i mirë i mundshëm. Unë vazhdoj, jam i bindur që nga përpara procedurale, ku vendi 11 dhjetorit ka pasur parregullsi serioze, pavarësisht se kanë qenë shumicë. Dhe së dyti, ndarja ka qenë e qartë, është ndarja për princip. Kështu që të vazhdosh të kërkosh brenda Partisë Demokratike përfaqësimin e saj, tashmë më duket shumë e vështirë mbi pamjen praktike. Kemi vendim të formës prej gjykatës apelit, i cili është orientuar nga gjykata e lartë, pra ka qenë një vendim, le të themi, mbas le të themi rekomandimeve të forta dhe të qarta që ka bërë gjykata e lartë, një pjesë janë respektuar, një pjesë jo, por këtë e ka çmuar trupa gjykuese në datën 11 qershor. Kështu që unë besoj se sot na vlen të jemi të qartë, të vendosur drejt krijimit të partisë politike dhe mos e vazhdojmë të dyshuar. Nuk përjashtohet dhe krijimi një partie të re. Këtu nuk është çështje përjashtohet apo jo, o bëhet partia apo nuk bëhet. Nuk ka edhe parti edhe pa parti, edhe rekurs dhe parti. Rekursi edhe mund bëhet, po unë nuk kam një shpresë madhe të mbetem, duhet dhe duhet dhe kohët. Edhe të lutem. Edhe kohët dhe nga kesën në madhe që ka sistemi gjysor, ne nuk mund të themi të imaj mjesit me shpresa të vakta, por duhet jemi konkret, duhet jemi praktik. Bide se djatë nga e majtë këtu të donë, të majtët janë ideologik, janë dogmatik, shesin nëndra, shesin lukë floriri, e djatë është praktike, është pragmatiste. Bide se një nga principet e demokracisë amerikanë, sistemi politikë amerikanë, është kërëvish pragmatizmi, pra rritja qëllimet mira që ka një grup njerëzish, apo një parti politikë. O mendoj që rruga e rekursit është një rrugë shumë e gjatë, uroj që tjetë teknikisht e mundshme, se nuk e dim nëse personat të cilët kanë të drejtë në rekursit dhe përfaqësimit në atë çështje, zoti Ali Bej dhe dy ishte ka çështje ligjore dhe qendrore, Klupi dhe Sefa, ishin dakord me të gjithë, pasi ata duhet ta përfaqësojnë, ata legjitimohen në gjykatë, edhe asnjë person tjetër.